Ashtu si që thash dhe pak më parë, me mua dhe me gjithë ju, sot në studio është aktoria shumë e dashur Mona Mustafa, ajo e cila ka zgjedhur që bashkë me familjen e saj ta jetojnë jetën pa filtra. Me gjitha ngjyrat që na i ofron jeta, ajo këtë gjëra i ndan shumë shpesh me ne që e ndjekim në rrjetet sociale, por edhe ne që e njohim në jetë private, është po aq e lumtur dhe po me aq dashuri të madhe për jetën dhe familjen e saj, që tashmë nuk është e vogël sepse po bëhet një familje e madhe. Mona, kënaqësi të kemi sot në Prizma. Faleminderit që ndave kohë nga koha jote e çmuar, sepse një nën me 3 fëmijë dhe një nën shtatzan në muajin e 5 e di që ka shumë impenjime dhe shumë angazhime. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe për ftesën, Flora, sepse siç thash edhe ta kisha me borxh, kështu që duheshte të vi. Kënaqësi sinqerisht të jem këtu. Edhe të ndajmë eksperiencat, të ndajmë këta gjana që duhet. Taman në momentin e duhur, sepse realisht nga intervista e fundit që më kishe premtu për ta bërë, ka ndodhur shumë gjëra dhe tani kemi mjaftuar shumë material për të përçuar mesazhe shumë të bukura për gjithë të cilët na ndjekin. Mona, si të kemi, në çfarë faze të jetës të gjejmë, je në muajin e 5 të shtatzanisë, si po ndjesh emocionalisht, shpirtnisht? Që je duke pritur edhe një vajzë tani pas 3 çunave shumë të bukur. Po, do më thonë tash jam në muajin e 5 të shtatzanisë, jam në atë fazën që tani po pushoj, nuk kam ndonjë angazhim, edhe pse fillimi i shtatzanisë ka filluar në angazhim, por që nuk e kisha ditë vetë. Okej. Kur e kuptove që je shtatzan? Pas sa javësh ose? Do më thënë pas 1 muaj e gjysmë prova, gati një 2 javë më duket para se të përfundoj premiera. Unë kisha ngel shtatzan, por nuk e kum ditë. Edhe shqyqyr që nuk e kisha ditë. Se ndoshta do kishe bo kujdes, a kështu nuk e ke kursi vetëm fare? Kom pas skena aty na shumë, do më thonë, të mbahem në atë kafazin që kisha lartë, të mbahem me trup, me kokë të poshtë. Ta kisha ditë, ndoshta nuk e kisha bërë dhe nuk ishte dalë shumë mirë. Atë skenën e kam pas të gjithë pikë të dobët, sepse doli me të vërtet shumë mirë. Sa bukur. Edhe pastaj pasi përfundova me premierën, 2 javë, 3, një kohë e gjatë kaloj pas premierës që e kuptova që unë më isha qenë 2 muaj. Mirë, suksesin e shfaqjes e ke shiu, je kënaq, edhe pastaj ka ardhur faza tjetër. Faza, do më thënë, jam e lumtur, po, sepse pas 3 djemve më në fund edhe unë e meritoja të kemi vajzë. Më the pak më herët, e kisha në plan mos të ndaloja deri ta bëja një vajzë. S'do i mbyllja syt pa e bën një vajzë. Shqyqyr Zotit, po, që ma mundsoj. Edhe uroj që edhe mama tjera ta përjetojnë këtë. Nëna gjithmonë ka dëshirë që të ketë llojshmëri në gjini. Shumë e vërtetë. Ta ketë edhe djem edhe vajza. Po duke e ditë që vajza është për prindër deri në fund të jetës, jo që nuk janë dhe djem, por që vajzat si natyrë jemi më sakrifikuese, japim më shumë dashuri, kështu që e ke merituar definitivisht edhe ti një vajzë. Patjetër, faleminderit. Mona, dallon kjo shtatzani nga shtatzanit me djemt, sepse zakonisht thonë që dallojnë shtatzanit e vajzave dhe shtatzanit e djemve. Ti tani që po e përjeton, po dallon kjo shtatzani dhe në çfarë, nëse po? Dallon shtatzania shumë, sepse tash në këtë shtatzania më energjetike, nuk lodhem, ndoshta prej fëmijëve tjerë e ka marrë atë energji, nuk e di, se është njëjtë sikur të ushtrosh. 4 katë shtëpi, marrë, pastroj shkallët, bëj ashtu, shkoj u shej fëmijën, shkoj duhet ta marrë tjetrën për një qerë dhe non-stop, do më thënë, aktiv, edhe sikur nuk mbije kohë, ti kushtoj rëndësi asaj se a mos po ndina pak si keq, ndoshta edhe është psiqike. Ndoshta. Vetëm se... Ndoshta edhe ke kriju atë imunitetin e nënës që thonë, e ke kalu me djem dhe tani je më e qetë. Nuk e lodh shumë kokën nëse po të dhem diçka, po ke shumë angazhime gjatë ditës, sa nuk del koha ta mendosh. As pak. Edhe me zi pres nata të vije që më në gjumë të bimë. Atëherë jam ma stabil, se kështu me energji. Kur të ftova, Mona, ajo që gjëja e parë që më erdhi në mendje ishte që do i motivoje shumë nga vajzat, shumë nga nënat të cilat kanë një fëmijë 2 dhe tani nuk e mendojnë fare më të bëjnë një fëmijë të tretë për arsye të ndryshme, sepse lodhemi shpejt, ndoshta edhe jeta dinamike, ndoshta edhe dëshira për të mos lënë anash, profesionin, karrierën, shumë shpesh na lën ndoshta mangët në atë çfarë është e vërtetë, siç është rritja e fëmijëve, të shijosh rritjen dhe procesin e fëmijëve. Më thuaj ti ku po e gjen këtë energji, Mona, realisht të shohim shumë aktive, unë të ndjek dhe e shoh që nuk ndalesh fare. Si ja bën që e vetme të jesh gjithandej?
edhe pse ke bashkëshortit, sigurisht i ndani përgjithësit, por me 3 fëmijë dhe me shtatzani, si po ja del? Si e bën balansin? Do më thënë, ja, nëse duhet, për shembull, nëse jam e angazhuar dikun, ose po të ishe angazhuar në shfaqje, sinkronizime që vinë alsat, për shembull. Zërin e monës e kemi non-stop. Ja bëjmë, i lëm fëmijët, nuk i pysim a mund të ambash, vetëm të dera, kështu edhe i kem, tjetër. Ai që është më i urtë do e marrë me vete. Okej, cili është më i urti në këtë rast? Nga djem? Iliriani. Okej, i vogli. I vogli. Atë do e marrë me vete, do e mashtrojmë disi, do kaloj, do më thonë, nuk është fëmija, nuk du tjetë ndales, as për profesionin, për karierën, për gjithësia, as... Po edhe në fakultet po t'jesh, sepse ka dikush fakultetin e regjistron më vonë, në varet si i ka ndodhë gjatë jetës përvoja, po nuk du t'jetë penges. Për kundrazi, mu m'japin shumë motiv. Shumë motiv të bëj hala ma shumë gjana tjera të angazhohemi, nuk du të më ndale fëmija. Gjdo fëmij e ka të rëskun e veti, thojmë ne. Shumë e vërtet. Neve nga kanë ndihmu shumë, nështë edhe fëmija, me atë fatin e vetë që ka lindë. Gjithmonë shkojmë vetëm se përparon ma shumë edhe ma shumë. Nuk duhet të ndale fëmija. As mos kenë frikë në anat, 1 fëmijë, 2 fëmijë. E fëmija e kërkon fëmijun. Do e kërkoje të ketë motër, të ketë vlla. Është një farë nevoje që vjen pas një kohë, sepse fillon edhe vetë fëmiju lyp një motër ose një vëlla, dhe kjo është një farë imponimi i lezetshëm që ndoshta duhet jetë motiv që mos të ndalen dhe pse jo të trisin familjet e tyre. Po prandaj, unë shpresoj erin t'jap energji pozitive tek njerëzit. Prandaj edhe në Instagram, kështu gjana, rrjete sociale, nuk shpërndoj vetëm atë jetën perfekte, se e shofim edhe me jetë perfekte jemi deri këtu. Është koha kur dikush ta tregoj realitetin se qysh është jeta me të vërtetë, se jeta nuk është vetëm botox, jeta nuk është me veturat shtrenjta, jeta nuk është me partner perfekt, edhe kjo. Jam plotësisht dakord. Të shti, besoj që njerëzit do mbushen mend, se rrjetet sociale ato paguhan, influencera që janë ato, paguhan. Ne me pagesë do i kemi, fëmijët, partneri, Po të shumë bukra, kjo është përditshmëria. Unë mendoj që kjo është realiteti i çdo nëne, tani çfarë zgjedhim ne dhe që duam të tregojmë vetëm momentet e bukura, ajo është një imponim tjetër i rrjeteve sociale dhe i kësaj kohe moderne. Por çdo nënë është kështu në mëngjes. Të gjithë tani zgjohemi fiks kështu si që ndanti, me flokët pa rregullta, me fëmijë që janë gjithandej, me lodra, me shtëpi që është kaotike dhe që është e bukur edhe ajo fazi. Kemi këtë edhe të 3 bashkë në një foto. Mona më thuaj, sa është me rëndësi ti ndash përgjithësit me bashkëshortin dhe sa bashkëshorti yt është ndihmë për ty, sa është suportues me fëmijët dhe si i ndani përgjithësit që të ruani balansin dhe të jeni mirë dhe të lumtur në fund të ditës krejt. Po, patjetër që edhe partneri duhet të jetë për krahës në këtë jetë, sepse kur bëjmë kurorëzim, japim premtimet e njëri tjetrit, se ato premtimet nuk duhen vetëm premtime në ajër. Noli në këtë rast është shumë suportues, po nikosisht edhe unë e mirë kuptoj, prandaj edhe ja jap lirim që del me kolegë, me shok, të pinë kafe, të relaksot, sepse bota mashkullore, to angazhimet i pranon ndryshe. Nuk janë aq jo të aften, po truni nuk mund të pranon shumë kështu gjana. Prandaj nana është nanë. Po, nana sakrifikon. Gjithmonë nevojat e veta i lënë në fund, duke i vendos prioritet nevojat e fëmijëve. Dhe prandaj jemi nëna, prandaj Zoti ka zgjedhur neve të na bëjnë nëna. Të kujdesemi, ne kujdesemi edhe për çdo njeri që në rrugë do i ndodhe diçka do i bjen, mundohemi të ndihmojmë. Shumë e vërtet, natyra është e tyre. Prandaj edhe do ja unë vajzë. Po kjo shtatzania e vajzës ndodhi spontanisht ose e kishit planifikuar? Jo, normalisht... Si kjo pyetja besoj të është bën nga gjithë, tash po ta bëj edhe unë. Shtatzania normalisht që nuk ishte planifikuar, sepse ishim gjatë shfaqjes normalisht. Nuk ishte ndoshta timingu i duhur, por që pas ka ndodhe bukur që ka ndodhe. Vetëm ndodhe ashtu, as se kisha prit, as nuk i kisha dit, si që thash, kisha këshu, simptoma që paraqiten, po asnjëherë s'më ka shku ndërmend, sepse
sinqerisht nuk isha prit. Okej. Por gabimet kanë ndodhur normalisht. Hajde s'na gjejnë se. Okej, dhe ja që erdhi. Dhe pas ka ardhur momentin më të mirë duhur që t'jetë vajzë, që mos të lodhesh ti për një tentativë tjetër. E kem plan ta mbyllni me kaq ose jo, Mona? Se kur ju shohim juve sa të lumtur jeni gjithë bashk, nuk e di pse mendoj që mund të vi edhe ndonjë beb tjetër. O zot. Mendoj që ndoshta do të jetë me kaq. Nuk e di. Nuk i di e tjetër, sa? Thuaj ta shohim si do na vi. Me pyet unë për vete gjithmonë kam pas qef të kem një numër të madh. Një familje të madhe, a? Vetëm me një motor, 4 persona në familje kemi qenë. Gjithmonë e kam pas qef atë kalabllokin që thoj. Dhe po, 6 fëmijë kam pas qef ser. Po tashti edhe atë shumë të kërkojsh, sepse fëmija është pasuri. Tashti edhe me fejë është ashtu. Po jo ta teprojmë që thojmë. Nëse mundem, do bëj. Nëse nuk mundem, po edhe me kaq është mjaft. Mëse mjaftueshme. Mëse mjaftueshme. Ta lam vajzën kështu vetë, tama me mu për veti do e kem. Princesha e familjes. Po t'ja bëj një vajzë tjetër, do bëhet shoqe me atë motrën. E kështu ta kesh veç për vete. Jo vetë për vete. Mona, si ka qenë fëmiria jute, përmendet që ti je rritur vetëm me një motër pranë vetes, por që besoj të ka mjaftu kjo dashuri që e ke marrë, se nuk e di a ka dashuri më të madhe, unë kam mungesë të kisha një motër, po ja që me erdhi vajza në moshë shumë të re dhe në një farë mënyrë ma ka kompenzu këtë mungesë që e kam pas peng në jetë. Dhe zakonisht e te mamit, një motër pret ma kishe vo, më ke lanë keq. Kërkojnë, fëmija e kërkojnë fëmija. E kërkon deri në fund të jetës. Po, për ty si ka qenë fëmiria? Mirë, ja, motrën e kom pas dhe më thonë shoqet ngushtë. Po unë kom pas fat që edhe tezën time e kom pas një vit, ka qenë një vjet më e madhe se unë. Okej, pra pas keni qenë si motrat e trija. Edhe ashtu na dinin motrat. Okej. Bile me tezën time mendonin se jemi motra binjake. Vërtet sa ngjani fizikisht? Po, edhe ngjajnë. Okej. Është verzioni kundërt, unë kam sy të gjelbërt e të kaft, po ngjajnë. A kështu keni tipare ndoshta të parafërta. Okej. E kështu që s'më ka mungu asnjëherë të kem edhe një motër tjetër ose një vllashu kështu. Jo, më ka mjaftu domethënë motra edhe tezja. Okej. Gjithmonë kemi qenë të pandashme, derisa tezja më normalisht u martua, pastaj motra im u martua, unë në fund ngejla kështu. Po ti në fund? Me shpejtësinë e 6? Ja u kalova të gjithë. I mbrinë të gjitha. Në këtë moment që jemi, ne kemi një surprizë shumë të bukur për Monën, unë dua që ta ndjekim bashkë dhe sigurisht do e komentojmë patjetër. Përshëndetje Flora për ty dhe për Monën dhe për të gjithë shikuesit e emisionit që po na ndjekin. Gjithçka që dua të them është se jam shumë krenare për Monën, jo vetëm si aktore, por edhe si njeri. Mona ka qenë që nga fëmiria, mund të them se ka qenë busulla e jetës time. Gjithçka që kemi bërë e kemi ndarë me njëra tjetrën. Jam shumë krenare për të dhe e dua pa fund. Ajo është një artiste e jashtëzakonshme, plot talent dhe plot sinqeritet. Ju dua. Sa e bukur kjo, një lidhje të jashtëzakonshme keni ju dyja me Yaseminin. E përshëndesim shumë dhe falenderojmë që ka nda pak kohë për ta e bërë këtë video surprizë. Faleminderit shumë motër, të du pafundësisht. Nuk du kështu të ndaj emocione se më vjen është normal, ndaj emocione. Se e parë që më fillim më emocionove, po e mban vetën. Dhe thonë që të vajzat bëhesh më emocionale. Unë e kam përjetu të njëjtën e ka thënë dhe Sabina. Ta jam shumë emocionale, vetëm qaj. Kështu që mos u habit në qoftë se e ndjen veten shumë më emotive se sa në shtatzanit me djemt. Lëshoj emocione. Duhet, po ja që erin them hajtë je karakteri fort, je tillë, nuk dëshiron të asnjëherë, sepse gjithmonë pasqyroj atë personin e fort, personin që nuk dua të viktimizohem, nuk dua të njerëzit më shohin, jo se është dobësi për mua të më shohë dikush tu qajt ose duke bërë ndonjë ankesë ose diçka, po edhe si tip jam ashtu që i përballoj gjanat, du t'i përballoj. Je natyre ti. Natyre fort. Kam atë anën që normalisht që kur flej duke qa edhe zgjojmë duke qajt, për shkak që jam me sfiduar edhe në...
Zoti, do më thënë, na sfidon në shumë aspekte Po, shumë normale. Po kam qef t'i mbaj, kështu për veti të mos t'i ndaj. Mënyra se si ti ke zgjedh që t'i ndash Mona është për t'u përshëndet, sepse ke zgjedh një mënyrë ndryshe nga nënat e tjera. Ti dhe bashorti jeni sfiduar me Jonin, me djalin e parë, i cili është në spektrin e autizmit. Dhe mendoj që do t'jetë hera e parë që ti publikisht do t'a ndash historinë tënde me ne, dhe unë çmoj dhe vlerësoj shumë guximin, sepse e di çfarë natyre je ti dhe që nuk dëshiron që të viktimizohesh apo ta shohësh si diçka negative në jetën tënde, sepse unë jam e sigurt që ardhja e Jonit në jetën tuaj e ka bërë jetën shumë më të bukur, i ka dhënë ngjyra dhe shumë kuptim. Mu më pëlqen mënyra se si ti sensibilizohesh me nëna tjera, se sa e informuar je në këtë fushë dhe sa shumë punon me Jonin, duke mos i lënë anash edhe djemtë të tjerë. Mona, si ka qenë momenti i parë kur ju e kuptua që Joni ishte i spektrit të autizmit? Si ka qenë ai momenti i parë, si e keni përjetu dhe kur i ke thënë vetës po, por unë do t'ja dalë dhe do t'a menaxhoj më së miri, siç po e menaxhon? Do të thënë, qysh kur Jonin në shtatzani kur isha me te, mjek më thanë që do ketë komplikime, sepse kam qenë 3 muaj me komplikimet e shtatzanis, kam pasur gjakderdhje, hematom në placent. E jo pa tjetër që do kishte lënë pasojat e fëmija. Por unë me gjdo kusht doja të mbaja fëmijën. Edhe nuk, do më thonë, nuk më interesonte se qëfar nuk e kisha mendu asnjëherë se do ishte neurodivergent. Mendova se ndoshta do ketë në pamje ndonjë komplikim do ketë ose diçka. Por jo, fëmija e kishte marrë për mbrenda atë, jo nga pamje, se nga pamja është... Nga pamja është çfarë ta shohësh, yll fare. E kuptova, do më thënë, pasi linda fëmijën e dytë, unë thash Jonin do e çoj në psikolog edhe logoped, sepse kishte shumë pak vokabular. 2-3 fjali thotë të krejtat, edhe atë nuk i thotë si duhet. Edhe pastaj e çova në psikolog, thanë që nuk i ka të gjitha simptomat e autizmit, edhe ishte i vogël. Po prapë edhe kur u rit, është asimptomatik. Nuk i ka të gjitha simptomat, e ka autizëm atipikal. Do më thonë jo me këtë simptomat. Por fat ka që ka edhe ADHD. ADHD është e kundërta e autizmit, është shumë i dashur, hiperaktiv, ka dëshirë të shoqënohet me fëmijë. Do më thënë, ndoshta fati ti që unë e kam dërgu pa i bo 2 vjetë në për defektolog, logoped, psikolog, neuropsikiatër. Po ndoshta ke bërë mirë që i ke parapri, që ndoshta pastaj për hapat e ardhshëm të t'i bësh ashtu siç duhet. Unë mendoj që ke bërë mirë që në kohë, mendoj e keni dërgu. Dhe tani, cilat janë trajtimet që po i bëni me Jonin, si është procesi juaj, në çfarë është i veçantë Joni, çfarë e bën atë që t'jetë ndryshe nga djemtë e tjerë? Tani është në terapi okupacionale, i themi, ta mësojmë që të pamvarsohet, sepse fëmijët në spektër, sa më shumë pamvarsohen, aq më mirë. Do më thonë, si për neuronet, sepse i ka neuronet e çlidhura, duhet lidhen. Përveç autizmit që tash ka ADHD, nëse neuronet janë të lineare, këto i kanë kështu top çlidhura, do më thonë, krejt nyje neuronet, edhe pamvarësia ju bën shumë mirë. Shumë mirë ju bën. Do më thënë, sa ma i pamvarët jetë, aq ma mirë për ta. Dhe tjetë i vedishëm për kush është ky në ambient. Ta identifikon vetë-vetën. Çfarë unë bëj këtu? Çfarë duhet bëj? E kjo është shumë e rëndësishme. Tash me këtë terapi, që kemi fillu ka 1 muaj, më duket, po 1 muaj, se sot e kishim ta bëjmë pagjesën, ishëm atje, 1 muaj pas ka bë. Dhe janë shumë të kënaqur, mëson shumë shpejt, por shumë shpejt i bën gjanat. Të tregoj se unë e di. Se e theti që është hiperaktiv, dëshiron me njëherë të tregoj atë. Më ndihmon në shtëpi, do më thënë nuk e lë vetëm, nuk e angazhoj në asnjë sen, edhe të shtëpia e angazhoj. Enët prej maqinës më nxjerr, më ndihmon, maqinën e merr, teshat i fut në lavatrice, i nxjerrim bashk, do më thënë në kështu detale
Sen atleta. Por që të mësoj shprehin e punës, shprehin e përgjithësive, e kështu me radhë, po. Joni është jo verbal, por nga ana tjetër është i shoqërueshëm, jep dashuri, ka momente që të duket sikur të kupton atë që e thua, komunikoni në një farë mënyrë, sepse si nëna që e njeh fëmijën e tij nuk mund ta njoh askush tjetër. Cila është gjuha juaj e komunikimit për vetë faktin që ai është jo verbal? Komunikojmë, patjetër që unë mendoj që çdo fëmijë me autizëm non-verbal komunikon, po duhet t'ja gjejë mënyrën, sepse ato komunikojnë ose me sy, ose me duar, ose me gisht, tregon, një fëmijë ka që tregon, kjo është shumë mirë. Këto që janë pak më dembela, do shohin te objekti, shemu kështu. Shofin. Dhe ti duhet të angazhosh ta dish sakt çfarë sinjale po të jep, apo? Se ndodhin tantrume, për shembull, fëmijën që e ka pa histeria, që qan nuk ndalet, sepse nuk ja ke gjetë mënyrën se çish me komuniku me fëmin. Edhe e shes se ti a e kupton se ti nuk je të e kuptu. Edhe ai normalisht që do nervozohet. Edhe gjithmonë shoqet më bëjnë arsjeton Jonin, nuk e arsjetoj Jonin. Unë e di pikrisht Joni se si komunikon me mua, çfarë kërkon prej meje. Edhe Joni e kupton që unë nuk jam të kuptu, çka e tu dash, Edhe normalisht që do nervozohet. Sigurisht. Po komunikon, do më thënë nuk është kështu, do e dish, do e kuptojsh më njerë se çka do, se turpeq. Okej. Si çdo fëmijë me autizëm që turpeq. Po tashti ka fillu, e merr karikën, hyp në alti, merr gjanat vet. I kryen tash është pavarësu, ë? Është pavarësu, edhe më herë thëm, shu pavarësove, bre kështu, bre se sa mirë, veti i psha gjanat, tashti mo bën lom. Ba, kitë më nxjerr gjanat poshat, çka do ta marrë, do e marrë vet. Do e arri qëllimin. Dhe cili është raporti me vëllezërit? Dy vëllezër më të vegjël i ka Joni, si është raporti, a grinden mes vete, a është ky kryesori që i kontrollon ata dy, apo si është raporti i tyre? Raporti është raporti kaotik. Mund ta raport djemsh. Po, do më thënë me energji, me të mshume, me të përlame, me... Gjuhë e dashurisë më vetëm sy do ja hekim njëri tjetrit. Edhe ndonjëherë Joni edhe hënori i dyti do bëhen bashk e ngacmojnë këtë të tretin. Po mos jem unë aty, zi. Bëhet viktima, ja? Ai më gjithmonë, mami, hajde te mami, më mangus një djalin. Okej, Mona, në çfarë më shumë ti ju ka ndryshuar kjo që po e përjetoni me Jonin, edhe ty, edhe bashkëshortin tënd, në krejt aspektet, do thoja. Në çfarë e ka ndryshuar mënyrën se si e sheh ti jetën tani, dhe mëmsinë tënde, rrugtimin tënd edhe me fëmijët e tjerë? Po, njeriu duhet të mësoje të shofe nga këndvështrimi tjetër. Do më thënë, nëse tashti jemi mësu ne e shofim këtë ngjyrë portokallet, kaltërt, të kuqe, njeriut nuk interesojnë mendimet e tjetrit, po tashti puna e Jonit na ka bë me kuptu që ne duhet ti pranojmë edhe mendimet e tjetrit, nevojat e tjetrit, si shen, çfarë mënyre shet tjetri, se tashti Joni është fëmijë, po ai do rritet, edhe ne mësohemi bashkë me Jonin. Do më thënë është edhe për neve një farë lloj mësimi, se duhet të mësojmë të shohim nga këndvështrimi i tjetrit, jo gjithmonë nga këndvështrimi jonë, si neve na konvenojnë gjanat, po duhet të jemi së bashku. Do më thënë, unë bëj për ty, ti bën për mua. Do më thonë, Joni është ajo arsyeja, ajo që ne të na bëje që t'i kuptojmë edhe nevojat e tjetrit, jo gjithmonë t'jemi më egoist. Shumë e saktë. Mona, unë kam përshtypjen që ndoshta mungesa informacionit që ne kemi si shoqëri mbi autizmin na bën që me njerë të jemi të prirë të gjykojmë para se të informohemi dhe nuk dim në situatat të caktuara edhe si të silemi me prindër që po kalojnë në këtë që po kaloni ju. Në çfarë mendon ti që kjo shoqëri duhet të bëj kujdes ndaj prindërve që kanë fëmijë të spektrit autizmit dhe që ndoshta të sillen normalisht, sepse ju realisht atë çfarë po e kaloni është diçka që tashmë është bërë normale. Mendoj autizmi është zhvilluar kaq shumë, ka shumë prindër që e kalojnë atë që jeni duke e kaluar ju, pra nuk ndjeni sikur diçka që është sfidë që ju ka ndodhur vetëm juve, por në çfarë mendon që shoqëria jon ende ka vend për tu vetëdijsuar në raport me prindërit që po kalojnë në një sprovë të tillë? Nuk janë të njëjtë, nuk është e njëjtë situata si kur ka qenë para 4 viteve.
para 4 viteve nuk ishin edhe aq shumë të ndërgjegjësuar prindërit. Nuk e dinin çka është autizmi, nuk e kuptonin sjelljen e fëmijës tjetër, pse fëmia kështu sillet. Domethënë kanë qenë totalisht mos shprehem shumë, ignorant kanë qenë. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Por tash është më ndryshe. Shkojmë në për këndet e fëmijëve, se unë nuk ndalem, do të thonë, i dërgoj të gjithë atje. Kështu që asu nuk prekim. Tashi, normalisht nëse shose sillet pak e ka tepruar, unë nuk do e luaj atë rolin e viktimës. Ky është me autizëm edhe ta lejojmë të bëjë gjithçka që ky don. Normalisht do e ndaloj. Jo se gabim. Duhet ta dije fëmia atë kufirin e vet, sepse edhe neurologët e të gjithë thonë që duhet ta ketë një kufi se mësohet pastaj. Rima, unë kaq mundem të kështu duhet të sillem edhe më kaq. Prindërit janë pak më sensibilizues tash. E kuptojnë, edhe ato shprehen, e kemi një familje se është përhap pak më shumë autizmi për çudi. Kemi një familje kështu, hiç pagajle, unë edhe ule me pi kafën si duhet pa stresi. Para 4 viteve, kur ishe pak më i vogël që unë edhe nuk sa po e kisha marrë diagnozën, se atëherë kishte 2 vjet, sillesh e çuditshëm, për shembull, ama njerëzit e pranonin më ndryshe. I lazdru me ki lazdru, sa shumë. Shumë shpesh paragjykimi i parë për fëmijët që janë shumë hiperaktiv, e keni lazdru, sikur si keni vendos kufin edhe ai prandaj sillet kështu. Edhe që ishte më e keqja. Ky është paragjykimi i zakonshëm. Edhe që ishte më e keqja, unë akoma nuk e dija shumë mirë se çysh janë fëmijët ndryshe, me hiperaktivitet ose me autizëm e kështu gjëra. Nuk isha unë vetë informuar që ishte më e keq. Sapo kisha marrë atë diagnozën. Edhe pastaj aq më shumë mësojmë që thash duhet me lanë viktimizimin, edhe duhet sa më shumë të fokusohemi të dimë si ta menaxhojmë situatën, çfarë terapia, ku ta dërgojmë, te cili mjek, te cili është çfarë terapia është adekuate për fëmijën tonë, se jo secili fëmijë i duhet terapi okupacionale, jo secilit fëmijë i duhet terapi me puzzles, me kështu gjanash. Duhet mi gjetë pikat e forta, pikat e dobta të fëmijës. Dhe të punohet të njëjtat. Patjetër, shumë punë. Edhe punë me terapi, po edhe në shtëpi. Që thash, duhet të angazhojmë fëmijën, bëje këtë, bëje atë, bëje shu, më jep kremin, më jep pelenën, më jep ato, për çdo që kena nevojë. Është i dëgjueshëm, shumë i dëgjueshëm. E merr gjanat e veta, gjanat e veta që duhet t'i hedhën shport, shko hidhe të shporta, edhe shkon e hedhe. Shkon e gjithë. Sa bukur. Sa mire të po. Të gjithë ju kam thënë kanë një detyrë, se para pregaditemi tash, duhet. Patjetër, tani do vi princesha, s'ka mo, nuk do jetë komplet vëmendja ata të tre. Patjetër. E the shumë mirë, më pëlqeu momenti kur e potencove që nuk ka në si situata hapësirë për viktimizim, sepse është mirë prindërit atë energji ta derdhin te fëmijët, të punojnë me fëmijët, të arrijnë tek rezultati, sepse thuhet që sa më shumë punohet me fëmijë me autizëm, aq më shumë rezultat ka, apo jo? Po, patjetër. Si që thash, me terapi me neurolog është shumë e rëndësishme. Do më thënë, qëfar terapie na jep neurologu me shumë medikamente. Dikush nguron t'ja jape, nuk don, sepse është shumë i vogël. Unë Jonin me hapa e ka mësu qysh kur ka qenë 3 vjeç. Edhe ndoshta prandaj Joni është në këtë situatë që është për shkak medikamenteve. Edhe kur kam luftu me gratë, me nana tjera, jepe ju fëmijëve, se unë nuk ka nana që i mbajnë informacionet vetëm për vete, unë nuk kam qenë kur egoiste, për çdo fëmijë që kam marrë vesh, bile që e kam vërej, qysh në fotografi që fëmija mund të ketë diçka, ndryshe mund tjetë, sepse vërejhen nga duart. Edhe në fotografi vërejhen. Edhe tani që ti ke kalu këtë fazë, besoj dallon edhe fëmijët e tjerë që janë me autizëm. Është dasht me hynë muhabet, me ausil muhabetin, edhe pse mendon Mona që e bën tani që je ti vetë në këtë situatë, je vetë nanjë, je vetë grua, sepse njoh edhe unë shumë raste të nanave që e kanë vështirë ta pranojnë që fëmijët e tyre janë me autizëm. Pse mendon që ndodh kjo? E kanë frikën nga paragjykimi, mënyra se si do pranohen, mos ndoshta fëmijët e tyre do trajtohen ndryshe, do shihen me një sy tjetër. Mendon që kjo është frika më e madhe
prindërve që shumë shpesh e mohojnë këtë, por unë mendoj që në dëm të fëmijëve, sepse duke e mohuar faktin që ata mund të jenë me autizëm, ndoshta ju humb koha për t'i trajtuar ata, siç keni bërë ju që nga fillimi kur keni marrë diagnozën. Po ajo është frika nga paragjykimi. Çdo nanë e pranon ashtu, domethënë fillim. Kur mora vesh që Joni ka autizëm, automatikisht shkon ndërmend se si do e pranoje bota. Ishte ky mendimi i parë që të erdhi ty në mendje? Cili ishte mendimi i parë sa po more diagnozën? Ishte normalisht terapia. Oke, çka mund të bëj për Jonin, çka mund të bëj për Jonin. Fillimisht ishin ato mendimet egoiste, për vetveten, si t'ja përmirësoj gjendjen. Pastaj ato paragjykime, kur fillova të lexoj, të shoh se pastaj këto grupet e nënave që janë të fëmijëve me autizëm, unë mendoj që ndonjëherë ato na bëjnë më shumë keq, më shumë dëm se sa mirë, se shumë nëna ka që vetë janë depresive. Edhe mendojnë vetëm negativisht. E kanë përjetu aq rënd sa që më nuk janë të mira as për fëmijët e tyre. Ky lloj mendimi që unë e kom marrë prej nënave tjera se sa depresive janë, më thonë, oke, unë kështu nuk du t'jem për fëmijën tem. Du t'a marrë me pozitivitet këtë gjë. Edhe të shoh çfarë mund të bëj për fëmijën, çfarë terapia, ku ta dërgoj, cili është mjeku më i mirë në Maqedoni që e kemi. Edhe jam shumë e kënaqur ku kemi mbrit deri aty ku jemi. E normal që nëna tjera e kanë këtë frikë në fillim. Nuk e kanë çfarë të bëj, si ta trajtoj fëmijën, ku ta dërgoj, po paragjykimi. A do e pranoj njerëzit, si do mendojnë, e di çfarë mendojnë për autizmin. Gabimi numër 1 është që mendojnë që autizmi është disability. Paftësi. Nuk është paftësi autizmi, vetëm se ndryshe e shohin botën. Çka nëse ato e kanë me drejt, për shembull. E ne mund të jemi gabim. Shumë bukur e the. Shumë bukur e the. Mona, një pyetje tjetër që unë e kam mendu gjithmonë te prindërit të cilët e përjetojnë me fëmijën e parë. A ekziston pastaj frika në shtatzaninë e dytë apo edhe në të tretën? E ke pas ti këtë frikë kur ke ngel shtatzan me hënorin, pas krejt asaj që kishe kalu frikën që ke pas brenda si nën, e ke pas të hënorit të shtatzania e dytë? Ke pas mendime që t'janë sill në kokë? Ndoshta kam qenë pak naive, nuk e kam mendu as pak. Fare, okej. Nuk e kam mendu që, shembull, të më shkojnë ndërmend që mund të përsëritet kjo, as pak, vetëm ku mendu që Jonit duhet t'i bëjmë shoqëri. Jo me një vlla, me dy dhe tash edhe me një motër. Hiç si o mërzit. Sa bukur, shumë bukur. Kjo flet shumë për mendsinë tënde, për mënyrën se si ti ishe gjëra dhe që jo rastisht në ndesha që ta ndaje këtë histori publike, ta bëje publike që të jetë një motiv për gjithë ta gratë që ndoshta kanë kalu këtë me fëmijën e parë dhe kanë frikë për një shtatzani të dytë. Ja shembulli është Mona dhe ka bërë një grup të saj, të cilët janë gjithë të lumtur dhe të gjithë fëmijët e shëndetshëm, tani edhe Joni me një progres të jashtëzakonshëm, shumë pozitiv. Po, prandaj edhe i motivoj shoqet që kam, nana që takoj në për këndet fëmijëve ku i dërgojmë ku pin kafe. Thëmë, ose mendo që ajo është punë e Zotit, nuk është punë e jona. Po edhe si kur të përsëritet çfarë? Njësoj, se fëmijët me autizëm janë të ndryshëm. Edhe këto kanë karaktere, nuk janë vetëm rafsh që thojmë ne. Nuk dim, cili ka karakterin e vetë. Dominant, do një jenë dominant. I këmë thonë, mos e mendojni këtë gjë. Bëjni, mos u tutni. Edhe ka, janë një shoqja ime, tashti mu bashkan gjitë në këtë proces, edhe ajo pret fëmijën e 4. Tretin e ka me autizëm. Neve na vjen çudi kur dëgjojmë vajzat të moshës tonë që nuk kanë frikë të bëjnë 3-4 fëmijë. Domethënë kjo është diçka që duhet t'ju përgëzojmë për energjinë që keni, për dëshirën që keni. Po është mirë për shkak se si që thash, është mirë për Jonin, se në të ardhmen e nuk e din si do jetë situata. Mund
ta mbështesin, ta përkrahin, do e vazhdojnë me terapi. Ne normalisht do i edukojmë të tjerët se duhet joni t'i vazhdojë terapitë, se nuk është diçka që derisa të shohim që ka progres, duhet të moshën mentale të arrijë me atë reale. Se për shembull këto janë 2 vite më mbrapa ose 3 dikush, varet sa ka përparu me terapitë. Pra derisa të arrijë të dyja të duhet jenë paralelisht. Po. Edhe nuk besoj Kanë pyetje ndonjëherë vëllezërit e Jonit, për shembull kur shojnë duke bërë terapi apo duke marrë medikamente, të bëjnë pyetje të tilla edhe pse janë të vegjël në moshë, edhe Iliriani edhe Hënori. Të bëjnë ndonjëherë pyetje? Sepse the më pëlqeu fakti që do i edukojmë edhe djemtë të tjerë që të jenë të vetëdijshëm për autizmin. Po tash ato, domethënë, medikamentet, suplementet që i kam, ja bëj Lilit, Ilirianit, tam hapi Jonit, ja, Jonit hapin e pin, edhe tash e ka parasysh, hapët kur ishe, thot, hapa Jonit, zbon mi prek ato. E din mo, Si prekshin, hipshin me karike, qeshin derën, edhe kështu hapat lomat i tua. Janë pak kështu energetik që thash, hiperaktiv krejt. Pa tjetër që po. Mona, të kam parë shumë shpesh që mundohesh t'u bësh fëmijëve jetën interesante, je shumë kreative. Të kam parë së fundmi tani u sheni edhe ca mace. Domethënë përveç në shtëpi që jeni super aktiv dhe kreativ dhe bëni lojra nga më të ndryshmet, tani shoqërojeni edhe me macet. Po. Si ja bëni që të keni kohë për këtë? Edhe ajo në udesht, edhe macet. Nuk janë pak, janë 5 maca, është nana, edhe interesant, macet e vogla janë 3 djemë e 1 vajzë. Pra s'qenë ka rast si takimi me këto mace, si takuat këto mace? Janë diku afër banesës shtëpisë tuaj, apo? Janë pranë në oborit. Unë fillimisht e usheja macen e madhe, ka mendu që është as gjini, nuk ja disha as ku. Edhe e usheja. Ashtu 1 muaj me rend e usheja. Edhe pas një periude, kur e shoh, mi kishte pru macet e vogla. Ta shpika erdhen këto që ta është ushtria. Ushtria e macave. Një shfaqje teatrale du të ushtria e macave. Edhe ta është i gjuna si t'i lashu. Pasi më erdhen të dera, pa tjetër t'i ushej. Edhe alo vazhdoj t'i ushej, ja. Ta shku janë pjesë e juaj e janë bo, besoj. Kanë qeftat një të futën brenda, se në fillim jo. Ishin shumë të egra. 2 macet ashti janë zbut pak a shumë, po shumë kje që janë zbut, ashti me fëmijët të rinë, a fëmijët zdin, kapin ashtu që kanë atë mënyrën e vetë. Duhet më përla me finë, mase, se e vrave matse, mas bishtin. Mirë dhe ju kalon pak edhe koha. Knaqemi, ama sinqerisht shumë i dua kafshën në përgjithësi. Sa bukur. Macet i kam pas pikë të dopë gjithmonë. Një pyetje tjetër para se të kalojmë te një lojë që i përfshin të 3 djemt. Në Qerdër shkojnë të 3? Hënori dhe Joni shkojnë, ndërsa të tretin nuk e dërgoj për shkak... E the që është edhe më i urtja? Edhe më i urtja. Nuk më pengon. Po edhe për shkak vakcinave, sepse nuk ja dhash të fëmijës së tretë asnjë vakcinë. Jo që tash më thojnë nanat që vakcina bën një lloj autizëm. Besoj se vakcina bën, edhe pse përmban neurotoksina që mund të ndikoje te fëmia nëse vetë se ka problem. Ajo mund t'i bëj pak ma shumë problem, vakcina. Ka qenë kjo arsyeja që djalit e tretë je vendosur mos ja japësh vakcinat? Po, ke pas një lloj dileme frikë? Okej. Nga frika për shkak se, siç thash, duhet ketë fëmia problem. Jo vetëm neurodivergjenca, po nëse edhe me shëndet. Për shembull, fëmijët që paraprakisht kanë tendencë të kenë shembull, po them leukemi. Vakcinat e përshpejtojnë atë proces. Po thua, mund ta përkeqësojnë ndoshta. Përkeqësojnë situatën. Çfarë do të qoftë situatë të ketë fëmija, po vakcina është edhe më shumë shtypje. Ka predispozita për... Okej. Atë nuk e këmë thanë vetëm unë, e kam pa që neuropediatri Jonit, ka qenë mysafir këtu, e kishte potencu se vakcinat janë një farë shkaktari për situatën që fëmija e përjeton. Ndesh autizëm,
ndesh sëmundje tjera, çfarë do qoftë. Veç nëse e ka predispozitat për atë sëmundje, vakcina e bën më keq. Okej, dhe nuk reagojnë kështu tek fëmijët që nuk kanë asnjë pengesë normal, shëndetësore. Ne të vazhdojnë, ne të vaksinohen, ne të marrin këtë vaksinë. Okej. Po ti djalin e tretë nuk do ta vaksinosh. Nuk do ta vaksinoj. Okej, e qartë. Deri ti bën 4 vjet, po edhe çerdhja realisht duhet fillojnë 4 vjet. Po vetëm se ne që jemi të angazhuar, ne kemi patjetër. Po. Që t'i qojmë fëmijët. Okej, ne kemi një lojë, i ke emrat e 3 djemve, po t'i afroj. Dhe unë do t'i bëj pyetje, kam vendosur që ta titulloj pyetje për 3 djemt. Dhe pyetja e parë është kështu: kush është më përgdhelsi i mamit? Dhe ti vetëm do na tregosh me fletën, me emrin. Ilirian. Jo, e lexo. Iliriani është më i përgdhelur i mamit, a? Pse? Apo pse është më i urti, a më i vogël? Më i vogël, më bim se ato tjerë të maltretojnë pak. Okej. Kush të zgjon më herët në mëngjes? Kush është ai i pari që thot mami zgjohu, të kthen sipër? Hënori? Okej. Kush është më gazmor dhe bën krejt shtëpinë për të qeshur? Joni? Okej. Sa bukur. Kush është më serioz dhe ndonjëherë të befason me mendimet e tij? Ta Gjejna. Hajde. Hënori? Të surprizon her pas here? Okej. Kush e kërkon më shumë për qafimin tënd? Kjo është pak më e vështirë sepse janë 2. Vërtet që i kërkojnë për qafimet e tua, që janë Joni dhe Iliriani. Okej. Do me thënë kërkojnë dashuri vazhdimisht prej teje. Këto, do me thënë Jonin e qoj 4 orë në qerdë dhe pastaj du të vjen në shtëpi që ta qojnë terapi tjera. Edhe kur më shek gëzohët. Okej. I mungon edhe ajo pak kohë që s'të ka afër. Po. Okej. Kurse Lili gjelozon pse Joni më përqafon edhe ky kërkon e tash të dy të mbaj. Okej. Kush të ndihmon më shumë në shtëpi ose të paktën përpiqe që të ndihmojnë në një farë mënyre? Lili. Okej. Nuk ishte pyetja për fëmijët, po nuk është më ndihmon dikush. Jo që unë nuk duhet më ndihmojnë ose diçka, po nuk e kanë edhe për detyrë me më ndihmu, me thënë të drejtën. Ku më zgjedh që ti arri të gjitha vetë. Mos ta mundoj askënd. Vetëm në rast se tani që jam kështu në shtazani, e thras mamin tem edhe vjen një herë 2 muaj të shembull me më ndihmu për rreth shtëpisë. Kaq kam nevojë. Shumë pak. Dhe që ja del. Ja I dal. bie që secila mund t'ja dal. Nëse ja del ti, mund t'ja dal secila. Vetëm ankesa duhet t'i lëm pak anash. Bile kam edhe një shoqe që më thot, atë vitet një moj, atë vitet një moj. Jo, për ta mi ka të leje. Mundem ja dal, Po, kur doja dalish edhe vetë. Pajtohem. Që Dhe pyetja e fundit është cilin nga 3 djemt është i preferuari i babit? Kush është më i lidhur me babin? pyetja më e lehtë. Hënori, a? Hënori. Okej. Babi, shumë duhen me zvit, edhe flejnë bashkë. Flejnë bashkë, mirë, okej, ti me 2, aj me 1, Tash edhe me 3 do bëjmë, njërin patjetër që do ja jap 2 me 2. Okej, po ti ndani në grupe. Pyetja e fundit, Mona, ke ndonjë emër për vajzën ose do na e bësh dëra e mbash sekret deri në lindje? Po më mirë sekret, jo që dua ta mbaj sekret për shkak se është ndonjë emër unikat ose dëni sen, po jo malo e pa vendos. Okej. Jam në mes 2 emrave, nuk di cilën t'ja lë. Okej. Dua t'i përshtati me fëmijë tjerë, sepse janë emra gjeografik. Krejt kanë lidhje, emra që edhe të vajzë. Elemente. Emra shumë të bukur, realisht. Po me Joni. rrobat ke nisë të bësh gati se nuk e ke letë si me djemt. Jo. Si ke kalu Që ma letë. kujtove. Tani me vajza duhet koleksionin e verës, dimrit, pranverës. Bëu gati. Pres një sfidë e re kjo. Rrobat, për fat të keq, unë i kisha hedh, edhe rrobat e shtatzanisë, edhe sepse kisha vendos, apo vetëm 3 fëmijë kaq. Edhe pse e kisha atë merakun e një vajze. Po verën e kaluar më duket ishte, i hodha të gjitha. Edhe teshat e bebës, sepse fëmijët i kun vesh me ngjyra neutrale. Edhe të edhe për bebën do përshtaten. I hodha krejt.
Kështu që duhet dalë me blej. Tani pak edhe pinku do jetë aty dikon. Me zipres. Sa bukur. Mona, unë të dëshiroj shtatzani të mbarë deri në fund, uroj që vajza të gëzoj shëndet të plot dhe t'i shtoj edhe më shumë bukuri dhe ngjyra jetës tuaj. Faleminderit shumë që gjete kohën dhe guximin të ndash gjitha këto gjëra që ndoshta edhe i ke mbajtur brenda vetes, por ke bërë shumë mirë sot, jam e sigurt që ke motivuar shumë nëna dhe prindër në përgjithësi, të cilët mund të kalojnë në situata të ngjashme dhe të përafërta me ju. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit shumë Flora që më dhave mundësinë që ti shprehi të gjitha këto që duheshte një person, sidomos zëm mediatik, t'i ndaje këto me të gjithë njerëz e rit, edhe kisha bë lutje që mos t'i mbajni gjanat për vete, sepse gjithkush kalon në një sfidë, pa marrë parasysh çfarë sfide, gjithkush kalon në një situatë të rëndë. Ti ndash është shumë mirë, sepse i ndihmon edhe tjetrit, po edhe vetit. Gjërat që ndahen edhe dhimbja duket sikur bëhet më e vogël, paksohet, pajtohen plotësisht. Faleminderit edhe një herë Mona. Faleminderit shumë Flora. Ishte shumë, po shumë kënaqësi e madhe. Faleminderit gjithashtu, ishte kënaqësi.